na filmu Rigne fundi Facebook, me si është GoFundMe, si pun GoFundMe. Te ka për mëna 24 orë ne kemi arrit $1,000,000 dhe për 3 ditë ne kemi arrit $1,6,000,000. Dhe jemi në bashkëpunim me gazetar Marin Mema që na ka ndihmuar me punisën. Dhe sot jemi këtu në Bukës te familja e Çamil Korrigut. Çamil Korrigut. Çamil Korrigut që po shikojmë shtëpinë çfarë gjendesh, sa shumë dëmi ka bërë terminali. E shpresoj që sa më shpejt fillon furnizimi që dhe këto të kenë një shtëpi normale që jetojnë, mos jetojnë më kështu kondita që janë sot këtu. Sot jemi këtu sepse kjo është një në familje që pjesë e ekipit tonë, që është ekipi i Prince Legit, e kanë gjithë këtë shtëpi. Dhe ne do mundohemi që të arrindërtojmë këtë shtëpi këtu ku është në kushte të shumë të mëse. Unë aktualisht jam kandidat për parlamentin e New Yorkut. Dhe tërmeti ka një kohën më fjeqës fushatës tërmes, atë është me lanë fushatës gjysë që di këtë që i fri të menagjërë fondin sa më mirë të i shohin shpijet vetë që mos të asë një fond që ne kemë gërnu më shkojnë damë, për ne dojnë që gjithë fond që ne kemë gërnu më shkojnë vërtet ato familjet, ato njerë që kanë nevoj, që janë prej përve tërmeti dhe që duhet t'ja përmësoj njërë në gjynë. Unë nese pehen në Shqipëri dhe pehen në New York, sepse Shqipëri duke gjithmonë zemë në Shqipëri, nese pehen në New York. Dhe aty ne do fillojmë rrugëmimin e firma për fushatë, pasi jemi 2 ditë me vonesë me këndshin në Shqipëri. Marko, për ballë në New York e një kandidat jo fort komod. Është një kandidat me origjinë greke. Po, vërtet. Dhe fushata e tij, me atë sa kam lexuar dhe sa jam informuar, është përshëndetur pikërisht në sulmin ndaj teje vetëm për të qenë shqiptar dhe Shqipëria nuk është një vend me shumicë muslimane. Si po e përjetoni këtë fushat atje? Tashi, kundështarja jem është vërtet është me origjinë greke dhe mënyra se e ka bashku komunitetin e vetë dhe forcën e tij për me kenë Summer Succession kundër me, është se i thotë komuniteti grek, o do filloj unë ose shqiptari. Pra komuniteti grek janë nxit që të mbështesin kandidatin në tyre që mos votojnë një shqiptar. Dhe përveç atyre, kanë hapë dhe lajmin që është një shqiptar çam. Në qësën jam nga shkohë dhe ata thotë çam, po unë nuk i kam mohu se jam nga qamëria, sepse kur të fitojnë, duhet të temë të një që fitojnë një qamë punë nga Grekëve në New York. Dhe përveç asaj, unë me besimi jam në besimi katolik, po kundështarë jem i thotë Amerikanëve që o unë duhet ose ty mislimani. Pra i mundohet një fytë ato rejtje në kundjetë Amerikanë të rajmejet, që ajtë mamë sa ma shumë vota, po unë jam i sigur që në fundë me i do fitojnë sepse të varë fëshatë në mërë.